përveç integrimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve së sistemit të drejtësisë kosovare, gjë e cila ka ndodhur në fillim vitit 2017, nuk përmendën ndonjë përparim i dukshëm sa i përket përmbushjes së këtyre kriterëve që lidhen me reformën drejtësi. Vihet ndukje vonesa në miratimin e pakos së ligjeve të fushës së drejtësisë dhe bërësia sistemit të gjyqësor në Kosovë përballë ndikimeve politike. Fatkeqësisht në raport përmendet edhe vendimi i fundit për dëbimin e shtetasve turq pa përfilluar asnjë procedurë ligjore. Lufta kundër korrupsionit mbetet sfida kryesore e institucioneve të Kosovës dhe theksohet se korrupsioni mbetet akoma i përhapur në shumë fusha dhe se efikasiteti i hetimeve vazhdon të pengohet nga politika. Tek liria e shprehjes vërejtë që nuk është bërë asnjë progres, kërcënimet dhe sulmet ndaj gazetarëve vazhdojnë, krahasuar me vitin 2016 është dyfishuar numri i sulmeve dhe kërcënimeve ndaj gazetarëve, nuk është treguar për kushtim në zgjidhjen e financimit të transmetuesit publik, duke lënë ato plotësisht të hapur ndaj ndikimeve politike. Sa për këtë drejtave të njeriut, është bërë përparim miratimin e legislacionit për përputhje me standardet e BE-s, por që në asnjë nga këto rasën ky legislacion nuk respektohet. E arsimit, raporti vlerëson si gjendje shqetësuese pa asnjë progres, veçanti në përmirësimin e cilësisë në arsim. Përmendet të zonë rekomendimet, rekomendohet si nivoj urgjente adresimi i ndryshime që duhet ndodhe në ligjën për arsimin e lartë, në reformimin e kurikulave, në funksionimin e pavarë, tensionin të arsimit lartë dhe mekanizmave tjerë që sigurojnë cilësin e arsimit lartë. Kërkesat e tila në fakt janë diskutuar në këtë kuvenci që është rasti me përjashtimin e përkohshëm të Kosovës nga regjistri evropian i cilësisë. Tek dialogu me Serbinë dhe normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi, raporti thekson se Kosova ka qenë angazhuar në dialog dhe zbatimin e marrëveshjeve, por kërkohet angazhim shumë i madh në këtë drejtim.